Tani, unë jam abitur deklarime, proces verbale, këqyrje, etjere, etjere, të gjitha të dalat e të gjitha të publikuara. Për 24 orë, në basi është sekuestruar dhe pjesa e dytë në banesën e saj. Dhe kam thënë, që sekreti e ti morë ka më këtu? Prokurori më kupton shumë drejtë. Po që ne ka ndodhë me sekretin e ti morë ne? Ne jemi ruajtur nga hekërsat iranian, ndërkohë hekërsat i kemi brenda institucioneve tona të drejtësisë. Nuk duhet të paragjykoj policinë, po them, sepse në pjesën e parë, pa vajtur akoma dokumentacionin në prokurori, gjërat kishin dalë dhe gazetarët e dinin të gjitha. Do të them që edhe policia bashkëpunojnë. Kalon në shumë duar dosja, nuk mund të vësh gishtin që ti e ke nxjerrë apo ti, por kur flasim pastaj për operacione të dekonspiruara, e kur themi kush do arrestohet etj etj, okay. Po çfarë ka ndodhur me gjë me sekretin e timor? Mbani mund deklarimet e Dumanit? Po. Po. Vran 6 njerëz në Shqipëri ato, dhe askush mban përgjegjësi sot. 6 njerëz dyshohet që u vran për deklarimet që nxori media për Dumanin. Kush i nxori ato deklarime? Ishin sekretet e timor. E di pse? Sepse u ndezën rivalitetet e vjetra, u ndezën për plasjet, morën vesh sa do paguaj për të përvrarë ti mua dhe unë ty, dhe pastaj filloi ajo që ndodhi. Profesor. Pra, po, do të thonë krimi ka ndërhyrë në daljen e sekretit për të vijuar 6 vraste të tjera, po thoni? Duhet gjetur kush është fajtori dhe pse e ka bërë. Akoma nuk është gjetur. A, po kërkohet? Pa, nuk e di. Kemi procedurë që po kërkohet se si doli sekretin? Diskutuar dhe është diskutuar në lidhje me këto deklarime dhe me operacionet që bënë më pas dhe konspiroheshin. Dhe janë pjesë të rrjedhjes masive të informacioneve sekrete që ne na dalin dhe pastaj bëhen publike, bëhen shumë normale dhe pse? Pastaj i gjykon vetëm publiku. Mirë, institucionet tani, janë mbrapa, i gjykon publiku, njëri u bën gjyqi. Po ju pyes. Dhe pastaj merren institucionet. Ja. Për dëmin publik. Nga pikpamja e hetimit. Në dëm publik edhe në mënyrë indirekte, se të duke dalë sekreti, normal që hetimi nuk do tjetë më i njëti. Në hetimi do deformohet, do devijohet, do shkatrohen provat, do shkatrohen dëshmit, do pozicionohen njerëzit, do mbrohen njerëzit që mund tjenë të implikuar në ato çështje, dhe dëmi, përveç se dëmit publik që profesor Karamuça tha në mënyrë të drejtë për drejtë nga konflikti, po dëmi ndaj publikut se nuk do zgjidhet më kurrë ajo çështje. Patjetër. Kjo çështje nuk do zgjidhet më kurrë. Po themi për çështjet që ju del sekret. Po falni, po falni. Më fal, dhe sidomos në hetime proaktive ose interaktive, sidomos për raste të korrupsionit, që kanë një teknikë më vete, që hetohen në një mënyrë të fshet, derisa të mbrish. Shikoni ç'ndolli me zëvendës krye parlamentare në Evropës. Po. Pra, ata kishin tamam një hetim të mirëfillt. Në banesë, përgjim, kjo, ajo, gjithçka dhe kur u kopsit, po. Këtu që në fillim dalin, madje bën pyetje këtë kush do arrestohet muajin tjetër. Po ku ta dimë ne kush do arrestohet? Ne nuk e dimë se sekretet timor, sepse hetimi dhe hetimi ka një moment të sekretit, kur, për çfarë dhe pse, në çfarë momenti. Është metodik kjo. A bravo. Vim ke logjika, del disa herë sekreti timor.